Ah, München! Nossa, Bukur! Çubuk! Jo, jo, po nga tronë zërin me figurën! Jo, München njërë sipër! Ahen, apo München o njërës? München, Aqe pa. him, min qe him. E, Malsore, kjo është hera ime parë kur vinë Gjermani. A, C, I, më vinë në C, O, dhe është edhe gune min hembre, min qem. Jo, Mannheim me München janë dy të ndryshme. Mannheimin e ke afër kur vish të te unë. Mos shko në München. As shehim, bejnë min qem, për leze. Okay. Po, Jo, se se lem gaboj, se ka gjithë këto njerës që dalin vullnetar të marrë. Atë hej, München, atë hej. Okay, unë se kam të gjohë asë në këtë. Apo ma shkën njerëzit, as okay. të hë Ima. i po Okay. a të më kushërin? Jo. Oh. Në kejë këshu të 17-ën. Ahenheim. Jo, Asheim. Më njësë më shkuri ka për. Po, as Okej, okay, unë ti ka që jenë në München edhe je nga këtu të unë një 8 orë la. Ka që edhe 14 orë vitët marë, vëtëm hajde ti. Do vi. Kasë në shpirtin me atë vizë. Isha, la bon. Po e di, o njërë dhe di. A mund të plasim apo jo? Nuk është momenti. Çfarë të flasësh? Nuk e di, unë jam këtu për të dëgjuar. Më trego. Vetëm një minutë. Okej. E po të pret krashi. Më thonë njerëzit që po të pret krashi, krushi yt. O, nuk e di, a ka një shkurtë, faleminderit. Po, më thonë po të pret, po të pret, po të pret.